Ujë dhe limon. Mjekët nuk do t'ua tregojnë kurrë këtë sekret. Duhet të pini ujë me limon çdo mëngjes për shkak të dy efekteve pozitive. Është shumë e thjeshtë dhe e lehtë për t'u bërë edhe e dyta. Është jashtëzakonisht e dobishme për mbrojtjen e organizmit. Ju vetëm duhet të bëni këtë veprim. Shtrydhni gjysmë limoni në një gotë me ujë të vakët në mëngjes dhe e pini para mëngjesit. Këto janë arsyet përse duhet të pini ujë me limon në mëngjes në stomak të zbrazët, citon Brightside. Do të përmirësoni sistemin tretës, do të ndihmoni në humbjen e peshës, do të pastroni lëkurën, do të fuqizoni sistemin imun, do të zvogëloni dhimbjen, do të balanconi nivelin e pH-it, do të rrisni energjinë, do të luftoni infeksionet e fytit, do të kontrolloni presionin e lartë të gjakut, do të lehtësoni infeksionet e traktit urinar. Limoni është një agrume shumë e mirë për t'u përfshirë në dietën tuaj edhe për shkak të vitaminës C që e përmban me shumicë.